në ciklin e dokumentareve Kishat në territorin e Shqipërisë dhe konkretisht në zonën e Kolonjës, të ndodhur në këmbët e malit të Gramozit, mali i tretë më i lartë në Shqipëri, plaja e Kolonjës njihet për traditat e lashta të krishtera ortodokse dhe lidhjen që banorët kanë me fenë e të parëve të tyre. Kurora e fshatrave pranë njëri tjetrit ka secili historinë e vet me besimin, por këtë herë do ndalemi në disa prej tyre. Pa shkuar në Ersek, sapo lë pas fshatin Mollas, kryelart me një kodre ngrihet Shtika, fshati me 7 kisha dhe manastir dhe me një histori të lashtë që vërtetohet nga tumat e zbuluara në territorin e tij. Ndikur me afro 150 shtëpi, Shtika sot është rrudhur në diçka më shumë se 30 banesa. Banorët e këtij fshati kanë qenë vazhdimisht të besimit të krishterë ortodoks. Besimi ortodoks është i hershëm, duke ditur se zona e Shtikës është e banuar qysh në lashtësi në kohën e Broncit të vonë, sipas zbulimeve arkeologjike. Kisha më e vjetër e fshatit është ajo që mbahet mend edhe sot nuk ekziston dhe ndodhej në zonën e Sollobordës, aty ku ka pasur një pyll me dru vidhi. Kjo kishë si simbol kishte një shenjë drugorice që ruaj me fanatizëm nga banorët e fshatit. Jemi në kishën e Shën Sotirit në fshatin Shtik në Kolonjë, ku jemi me zotin Simo Prifti, drejtor për shumë vitesh dhe banori i zonës, i Shtikës. Ndodhemi këtu për historikun e fshatra e kishave në fshatin Shtik, janë disa kisha. Është mos gaboj 7 kisha, disa për të cilave janë ende më këmbë. Mund të na flisni profesor për historikun e kishave, si është vendosur fshati, sa banor ka pasur, e të tjera, dhe historia e besimit të krishterë në këtë zonë. Përshëndetje një radhë parë, fshati Shtik është një fshat i vjetër, llogaritet që mund të ketë rreth 304 vjet në këtë vend, sepse shumë kohën përpara ka ekzistuar në një territor tjetër, që quhet zona e Asit, ku dhe atje ka disa kisha edhe manastir, që ekzistojnë edhe sot e kësaj dite si Rënoja. Kisha e fshatit tonë është ndërtuar në vitin 1806. Ka nisur punimet në 1806. 1806. Pjesa që po shikojmë tani në këtë zonë. Dhe kjo kishë ka qenë e ndërtuar brënda me të gjitha pajisjet e kishave që kanë ekzistuar në Korç apo diku gjetë. Që ishte zonë, ose në Voskopoj që ishte me i zhvilluar për pjesën e... Shumë të pasura brënda, dhe më thënë, me gvendje, druri, me bukurira dhe ikona shumë të mira. Ka pasur edhe afreske? Po, sigurisht. Ka pasur afreske të pikturuare? Ka pasur edhe afreske. Pjesa kryesore ishte në 1806. Po, më pas pjesa e ajatit e të gjitha tjera? Kanë shërbyer mjaft prifterin, Atjani, një prift që ka qenë nga Bezhani, që ka punuar shumë kohë, Kristo. Atë Kristo, Papa Kristo. Po, edhe më vonë pasaj baba i juaj, Anesti, që ishte Papa Anesti. Pa. Puna e tyre ka qenë lavdrushme, është vërtet fshati ka pasur një konsiderat shumë të mirë, që i ka ndjekur të gjitha festat fetare, por pasaj më vonë me ardhjen e komunizmit në vitin 1924, këto vinë duke u venitur, dhe po aty nga 67-a, me prishjen e vendosjen e ateizmit është rënuar, domethënë rënuar, nuk se është rënuar ndërtesa. Si mbjetoi se unë di që kjo godinë ka mbjetuar, si e ruajtët këtë godinë? Godina ekzistonte, pa ajo është bërë si depo. E keni mbrojtur duke shfrytzuar si depo? Vetëm e ka shfrytzuar si depo. Një çose e marrim në këtë kontekst është diçka e mirë. Dikush i mori ndonjë fshatar, dikush edhe mund të jenë dëmtuar. Unë atëre kam qenë i vogël, mbaj mend që një pjesë e ikonave të atyre janë njerëz që i kanë ruajtur në përsëndyqe, i kanë
I kanë treguar shumë kohë më vonë. Duhet thënë që të gjitha festat fetare që ekzistonin në fshat ishin bërë një traditë. Zhvilloheshin në oborin e kishës? Në oborin e kishës, në ajatin e kishës. Ajati i kishës ndërtuar diçka më vonë, 1836, diçka tillë. Po. Dhe pak a shumë edhe me gjendjen ekonomike të banorëve që kanë kontribuar kryesisht në ndërtimin e kishës. Të gjitha, domethënë festat fetare, fshati mblidhesh aty në ajat. Më lejo të ndërpres se këtu jemi në kishën e Shën Sotirit, por festa kryesore e fshatit është Shën e Premt. Është një premt. Festohet në 25 dhe 26 kori. Dhe këtu mblidhen të gjithë, paçka se kjo është kisha e Shën Sotirit, mblidheshin këtu për Shën e Premte dhe në qendër të fshatit të kishat. Edhe më vonë pasaj edhe në demokraci, në vitet e para të demokracisë, vinin të gjithë bashkëfshatarët nga Tirana, nga Elbasani, Korça, nga Korça, ka Erseka, se më 26 do më thënë korik, dhe këto lëndinat që shikoni juve këtu, blidheshin, shtroheshin. Nuk kanë qënë si sot, pak fjallë, ishte me përkujdesur, kishte njerës në... Aty ishin i pashkall, këtu ishin disa kumbla, ije dhe shtrojshin anin, pinin, orkestër, besoj, sigurisht pas shërbesës. Pas shërbesës dhe, do më thënë, atë ditë ishte një ditë feste, aengë dhe gjithçka bëhej për bukuri. Do më thënë, kjo tregon edhe besimin ortodoks, besimin tek Zoti Krishti që kanë pasur banorët tek kësaj zone. Një fshat në tërësi mbi 10% ortodoks, mos gaboj. Sigurisht, po, edhe të gjitha festat fetare, mbaj mend kur kam qenë i ri, festonim Shën Lazarin. Ikona që mereshe për atë ditë, e fshinin në tavanin e kishës. Që ta ruani për ta ruajtur. E merenin atë ditë edhe dilin në përshat dhe këndonin këngën e Shën Lazarit, imnin që ishte. Dhe të sot e Vithania, Zote Krishte e Perëndia, edhe të gjithë fshatarët një festë e madhe. Shkoni në për çdo derë, një tradit interesante. Me lekë, me sfarë të kishin mundësira, të cilat shërbenin pasaj edhe për pajisjen e kishës. Dua të ndalem pak tek pas 67-ës, kur u prishën, u vendos sistemi ateist në Shqipëri, rëndi parë në botë. Dua të di se si u prishën afresket e kësaj kishe. Sepse ka pasur afresket dhe tani nuk kemi. Një pjesë e këtyre afreskeve të më thënë që u krijua mundësia, dhe më thënë për t'i shkëputër e për t'i marë, i morën njerëzit. Po një pjesë u dëmtuan. Njerëz të cilët ishin propaganda komuniste, bërja ato të vetat, me sa di unë kanë edhe fëmijët e shkollave, që nuk është e kuptonin se që. Sepse unë për shumë kam qenë fëmijë në atë kohë dhe di që pak a shumë nuk në lejoj që t'i festonim ato festat fetare si më përpara. Okej. Ama, në shpirtin tuaj edhe në shpirt tuaja, si e keni festuar? Unë jam i vedishëm që e keni festuar Pashkë, Shlindje, të djelave, keni psalur. Si e keni ruajtur të traditën ortodoksë? Prindrit, pasaj e bën që të na ingulitnin edhe në të rinjëve të gjitha festat fetare. Edhe vinte dita, ora, apo diska e til, kujtojshin ato në njerëzit, në për familje. Pavarësisht se nuk do të shkonin në kish. Ama nuk e ishin do të rënjosur nga zemra besimin. Absolutisht ja. Pas demokracisë, si ndryshoj situata e kishës? Pas demokracisë, pasaj... Nga një depo e përdorur dhe si ndryshoj? Sigurisht që u morën masa, papë Anesti ka dhe një kontribut të shmuar në këta drejtim. Ja e shequr qatia ka qenë me drasa. Ka qenë, mos gaboj, në 1999, me kontributin e Kryepiskopit Anastas, ja është ndërtuar gjithë pjesa e qatis, e gjitha, sepse ndryshe do ishte rënuar, do ishte shëmbur dhe nga Lagështira dhe nga gjithë të tjera. Edhe, bronda pasaj, me ato mundësira që kishin në një ikon që kishin njerëzit, i vendosin, edhe vazhduan, filloj tradita pasaj përsërin në ato festa. Po, ta një diqka, si të thuash, kam ngellur shumë pak veta edhe...
sa fërsisht, sa shpi dhe sa banor kanë mbetur? Po tani nga në vitet 1990 ishte fshati rreth 100 shtëpi dhe mund bëshin 400-500 banor. Tani kanë ngelur diçka 30-36-37 shtëpi. Po me pak shumë pak njerëz dhe këta janë më tepër pensionistë. Në çdo fshat shumë pak të ri. Ka shumë pak të ri. Aty është problemi. Për çfarë ka nevojë momentalisht? Tani momentalisht kisha ka nevojë se edhe ikonostasi nga anë sipër me ka ikonostasi po kërkon riparime. Brenda kemi ato shtresat mbase kërkojnë duan riparuar. Po, emergjente besoj që duhet të jetë pjesa e lagështirës. Pastaj ikonostasi, me që jemi në vendin e dur, i bëjmë një thirrje të gjithëve atyre që na dëgjojnë që të japin një kontribut për këtë kishë, për pjesën kryesore që është pjesa e lagështisë që duhet mbuluar një pjesë e çatisë. Fshati Shtikë ka pasur disa kisha. Kisha qendrore sigurisht e tham ishte Shënfotiri, është një prëmtja në qendër të fshatit. Kemi Shënkollin që është në krahun e djathtë tonin. Kemi Shënthanasin mbrapa krahëve tona, duket edhe ajo pema e madhe aty që dallohet lehtë. Kemi Shëmbërtirin që është në pjesën jugore, perëndimore të fshatit Shtikë, edhe Shëmëria që është në pjesën jugore të fshatit. Në fillim të fshatit. Në fillim të fshatit, sa po në hyrje të fshatit. Sigurisht ka edhe Shingjergji, është një kishë tjetër, që edhe ato do të shikoj më vonë, është vendosur një kishë e vogël me kontributin e Nesti Loçit. Nesti Loç na ka ndihmuar shumë për këtë. I cili na ka ndihmuar mjaft në ndërtimin e këtyre kishave që kanë qenë të rënuara, edhe sot të paktën ato dallohen lehtësisht ku janë në vend gjurma e tyre. Tani pjesa më e madhe e këtyre kishave janë restauruar, kanë nevojë për akoma për riparime dhe për ikona, po ka edhe kisha të cilat ende janë vetëm themelet e tyre. Si që është për shembul Shëmërtiri, Shëmëria, edhe Shën e Premtja në qëndër. Edhe Shën e Premtja që është kisha e vogël atje që është ndërtuar në tham me kontributin e Nestit, por ajo ka qenë një kishë shumë e madhe, e ndërtuar mjaft mirë dhe sot nuk ekziston, në më thënë. Po të paktën janë gjurmët e historisë së besimit të banorëve. Ne këtu jemi në krye të fshatit të një malle që ne i quajmë malle sipër me fshatit Shtik. Mos gaboj janë tre lagje. Janë tre lagje, lagje e mezit, lagje e poshme dhe lagje e sipërme që ku është vendosur dhe kisha. Paka shumë i bie në çdo lagje ka pasur 2-3 kisha për lagje. Po. Ka pasur. Në çdo lagje ka pas kisha. Dua të ndalem tek pjesa e Shënkollit. Tani është fantastike si natyrë. Shënkolli ka qenë ekziston këtu në krahun e djathtë tonën. Është në mes të pyllit. Ai pyll nuk është prishur ka gjithë jetën, domethënë lisa të qmoçëm. Të vjetër, sepse për irë të kishë, ato drurë nuk janë prerë. Nuk janë prerë. Dhe janë dhe sot e kësaj dite, dhe më thënë, si shenja të cilët njerëzit e ruanin këtë loj pylli me një dashuri. Sepse aty ishte vendosur Shënkolli. Më falni, profesor, ka pasur në një histori që dikush mund të ketë vendosur dorë dhe ka pësuar diçka, apo është shëmbrojtur historikisht? Nuk, në Shënkoll nuk është vendosur asë një dorë. Do më thënë, ajo ka qenë thjesht një kish e ndërtuar me muret gurtë, me qati me drasa, në një teren të thyrë. U amortizuan me kalimin e kohës, u ra qatia dhe sot ajo është riparuar, është berë me qati të re,
si edhe, ka qenë, edhe si që ka qenë më përpara. Është një kishë 9-6 prej Druri, Çatia dhe i gjitha prej Guri dhe pjesat rastot poshtë prej, me, prej Guri. Prej Guri. Dhe, ato, dhe, dhe ajo ka, ka nevoj për ikonostas ose për, për ikona po, për po. Paka shumë? Ka nevoj, ka nevoj për, për mjaltë gjera. Kemi ardhur këtu në kishën e Shënkollit, siç po flisnim, jemi me profesorin sërish, me mikun e, e radios, Gjallja. Do na tregoj më shumë për historikun e, e kësaj kishe dhe se si besimi ortodoks nuk u shuas në kohën e komunizmit dhe se si të rinjt janë duke kontribuar për restaurimin e kësaj kishe. Po, profesor, fjale për ju. Tani, kjo është kisha e Shënkollit. Në një kodër të bukur, në mes të pyllit, është një kishë që është ndërtuar mbas kishës Shënfotirit në vitet 1800. Kjo kishë i ka rezistuar sistemit komunist, nuk është dëmtuar gjatë asaj periudhe. Ka qenë mbuluar me drasa, ploca që i theshim neve, por me kalimin e kohës u amortizua, në thyen, u rënua Çatia dhe mbas viteve të 90, Çatia është bërë re. Me kontributin e banorëve të? Me kontributin e banorëve të, të... dhe, dhe njëkohësisht edhe admirusve të fshatit, të kishave. Se këtu kanë kontribuar edhe fshatarët, kanë kontribuar edhe të jashtëm. Sigurisht kjo është një kishë që ka lëmë mbresa edhe në sistemin komunist njerëzit pavarësisht se mund të ishte ndaluar të vijen për kisha, vini fshehura, ndisnin ndonjë qëri. Më pas, thamë, në bazë vite në 10 u sistemua, u regulua, dhe sot ka nevoj për disa riparime brënda saj, si që janë ikonat, ikonostasi e tjerë me radhë. Me gjithë njerëzit sot janë ndërgjegjësuar, edhe të rinë gjithashtu, pavarësisht se nuk jetojnë sot për sot në fshatin Shtik, ku do që janë, në Greqi, në Amerikë, apo si është edhe në qytetet tona, si në Tiranë, në Korçë e tjerë, janë të interesuar për këtë kishë, dhe duan dhe kanë kontribuar vazhdimisht dhe janë gjithmonë të prirur të kontribojnë për ta pajisur dhe për ta bërë këtë si një kishë model. Siç e shohim në këtë gjendje që është restauruar edhe së fundmi. Domethënë gjendja e saj të paktën nga pikpamja e ndërtimit është shumë e mirë. Brenda duhet vetëm riparime gjëra edhe ikonostas, ikona e tjera. Do të ishte ndonjë ndihmë nga bashkia për rregullimin e rrugës që mund të thithte më shumë edhe besimtarët. Po. Edhe bashkia mbase mund na ndihmoj për të bërë një rrugë, megjithëse ne e kemi hapur një herë këtë rrugë me kontributin e vetë fshatarëve me një traktor, po sot për sot ajo është dëmtuar. Me qëllim që të vinë të gjithë njerëzit ta shijojnë ditët e festave këtë kishë të Shënkollit, është mirë që të bëhet një rrugë automobilistike për të ardhur njerëzit sa më kollaj më lehtë dhe për t'i festuar këto festa që këtu vazhdimisht është festuar, se nuk se i kemi lënë festat. Edhe në kohën e komunizmit. Edhe në kohën e komunizmit, pavarësisht prindrit tanë, sot na thoshin, sot është Shënjëpremtja, sot është Shënthanasi, sot është Shënkolli, sot është kjo, sot të gjitha festat fetare. Bles, edhe ne që ishim të rinj në atë periudhë, edhe që ndaloi shumë festa fetare që udhiqeshin nga të rinjt, vërtet i kemi festuar. Dhe kur vinim në shkollë, pasaj në thoshin, si ka mundësi,
Do më thënë që edhe anim edhe në i të sharku, i thoshin, lafit, po me gjitha të ato kanë ngellur në traditë në shatin tonë. Vezët e kuqe për pashkë, vezët e kuqe për pashkë, vezët e kuqe për pashkë, keni shkëmbyrë, keni arritur të shkëmbyrë? Absolutisht, gjithmonë. Nuk ka pas rast që familjet mos... Kjo të regone dhe rengjit e fort ashtodokse që kanë pasur banorët edhe në periudën e ateizm. Unë thashtë gjitha jo kolendra, jo shullazari, jo festat që festojshin edhe nga fëmijët, me kengë dhe me ta gjitha ato ritet fetare janë festuar. Pavarësisht se sistemi komunist e kishte të ndaluar, por nuk e çrënjosi dot nga shpirti besimin e njerëzve. Asnjëherë. Asnjëherë nuk është. Pra, siç tham, kemi prekur disa nga kishat, prekëm Shën e Premten, prekëm Shën Sotirin, jemi këtu tek Shën Kolli, pam Shën Thanasin, vizituam edhe Shën Marinë, atë janë shumë kisha. Faleminderit profesor për këtë guide që na bët në fshatin e Shtikës, një territor goxha i madh, një shtrirë goxha e madhe, dhe pak a shumë siç po e thoshim më përpara, tre kisha për secilin lagje. Atëherë faleminderit dhe juve. Faleminderit, shumë faleminderit dhe me profesorin, dhe. Ish drejtorin e shkollës sepse është në pension zotin Simo Trifti. Shpresojmë që në të ardhmen të rinë të kontribojnë sa më shumë. Ju bëjmë edhe një thirrje të gjithë dëgjuesve. Me qëllim që edhe fshati të rindërtohet, ka filluar të rindërtohet. Pse mos bëhen bujtina për të ardhur dhe turist, dhe njerëz që kanë dëshirë të shijojnë këtë mrekulli. Këto mrekullira të natyrës të fshatit. Sepse kemi ujë, kemi pyll, kemi kisha. Nuk është një natyrë sidokudo si gjithë fshatrat e tjerë, domethënë këtu vërtet ka një bukuri të rrallë për sa i përket natyrës. Duhet thjesht pak ndërhyrje nga dora e njeriu për rregullimin e pak e disa rrugëve, rrugët e tjera me radhë. Faleminderit edhe shihemi në dokumentar të tjerë. Ju faleminderit. Faleminderit profesor.